Ndërsa mbyllja e pjesshme e qeverisë amerikane hyn në muajin e dytë, presidenti Trump thotë se nuk do të heqë dorë nga kërkesa e tij për murin me Meksikën. Kancelara gjermane Angela Merkel dhe presidenti francez Emmanuel Macron nënshkruan një traktat të ri për rigjallërimin e bashkëpunimit mes të dy vendeve. Rreth 3000 udhëheqës politik dhe ekonomik janë mbledhur në forumin vjetor në Davos të Zvicrës për të diskutuar mbi prirjet e ekonomisë globale. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Laura Konda. Në këtë emision mund të ndiqni një kronik nga Shqipëria. Dy drejtuesit e dy institucioneve pranë të cilave kompania DH Albania kishte mundur të fitonte 2 gara publike përmes dokumenteve të falsifikuara, janë larguar nga detyra. Në Kosovë kanë vazhduar diskutimet për tarifat në mallrave serbe dhe kërkesat edhe të Shteteve të Bashkuara për anulimin e tyre si veprim për t'i hapur rrugën vazhdimit të bisedimeve me Serbinë. Presidenti Donald Trump tha të martën se nuk do të heqë dorë nga kërkesa e tij për murin e kufirit në kufirin me Meksikën, ndërsa mbyllja e pjesshme e qeverisë amerikane hyri në muajin e dytë. Pa patur murin, vendi ynë nuk ka për të patur kurrë siguri kufitare apo kombëtare. Nëse kemi një mur të fuqishëm apo një barrierë çeliku, ritmi i krimeve dhe drogave do të ulet në mënyrë të ndjeshme në të gjithë vendin. Demokratët e dinë këtë, por ata duan të luajnë lojra politike, shkroi në Twitter presidenti. Republikanët në Senat filluan përpjekjet për t'i dhënë fund mbylljes së qeverisë dhe për miratimin e murit që kërkon presidenti, si pjesë e një pakete me masa të propozuara prej tij, sipas së cilës qindra mijëra emigrantët e paligjshëm në Shtetet e Bashkuara do të lejoheshin të qëndronin për 3 vjet para se të deportoheshin në vendin e tyre. Të njëjtën pritet të zhvillohet një votim në Senat për këtë plan, por nuk ka të dhëna nëse do të ketë demokratë opozitës që ta miratojnë projekt ligjin për të patur votat e nevojshme për kalimin e tij. Nga mbyllja e pjesshme e qeverisë, ende 800.000 punonjës qeveritar vazhdojnë të mos paguhen. Mes tyre 420.000 janë të detyruar të punojnë pa pagesë, ndërsa të tjerët qëndrojnë në shtëpi. Kancelarja gjermane Angela Merkel paralajmëroi sot për rrezikun e rritjes së nacionalizmit në Europë dhe bëri thirrje për rigjallërimin e bashkëpunimit ndërkufitar, pasi ajo dhe homologu i saj francez nënshkruan një traktat për rigjallërimin e miqësisë shumëvjeçare mes vendeve të tyre. Marrëveshja e re u nënshkrua në qytetin e lashtë të Gjermanisë Perëndimore Aachen, pikërisht 56 vjet pas traktatit Elize të vitit 1963, që përsaktoi marrëdhëniet e afërta që do të kishin të dyja vendet pas shekujsh me konflikte, të cilat morën fund me luftën e dytë botërore. Në vendet tona është duke u fuqizuar populizmi dhe nacionalizmi, i tha zonja Merkel zyrtarëve francez, gjerman dhe europian që ishin mbledhur në qendrën e qytetit Aachen. Ajo tha se bashkëpunimi ndërkombëtar po kalon nëpër një rrugë të vështirë dhe ajo përmendi si shembull largimin e Britanisë nga Bashkimi Evropian, si dhe rritjen e prirjeve proteksioniste në mbar botën. Avokati i ish-marinësit amerikan Paul Whelan, i burgosur në Rusi në akuza për spionazh, thotë se klienti i tij nuk kishte dijeni se një USB që ju dha në dhomën e tij të hotelit para se të arrestohej përmbante sekrete shtetërore. Sot një gjykatë e Moskës refuzoi të japë zotit Whelan lirim me dorëzani dhe avokati i tij tha se ishte viktimë e një kurthi. Avokati i zotit Whelan, Vladimir Zherebenkov, tha se klienti i tij besonte se i ishte dhënë një USB që përmbante foto dhe materiale të tjera nga udhëtimet e tij të mëparshme në Rusi. Ai tha se Whelan nuk kishte asnjë ide se USB-ja përmbante informacione të klasifikuara. Polit ju dha një USB që përmbante informacionet klasifikuara si sekret shtetëror. Ai duhet merrte nga një person informacion që nuk ishte i klasifikuar, gjëra kulturore, udhëtim në një katedrale, fotografi, tha avokati. Gjykata ja mohoi ish-marinësit lirimin me dorëzani, duke e mbajtur në gjendje arresti për spionazh. 48 vjeçari Paul Whelan me shtetësi amerikane dhe britanike u arrestua më 28 dhjetor për atë që Shërbimi Federal Rus i Sigurisë e quajti vepër spionazhi, pa specifikuar saktësisht akuzën. Familja thotë se Whelan është i pafajshëm. Avokati i tij e quajti gjykimin konstruktiv, duke thënë se klientit të tij ju dha mundësia për të mbrojtur dhe për të hedhur poshtë akuzat. Ka spekulime se rusët mund të përpiqen ta përdorin ish-marinësin Whelan
për lirimin e rusës Maria Butina, e cila u vetë shpall fajtore për deportim në lëvizjen politike konservatore amerikane si agjente e Kremlinit. Kremlini e ka hedhur poshtë idenë se Whelan po mbahet në arrest për një shkëmbim të mundshëm me rusën Butina. Që nga 14 janari, rreth 30.000 mësues të Los Angelesit kanë filluar një protestë me kërkesat për rritjen e pagës, paksimit të numrit të nxënësve nëpër klasa dhe për një numër të madh ndihmësish më të madh ndihmësish nëpër shkolla. Sot grevës së mësuesve janë bashkuar edhe zjarfiksit. Për t'i dhënë fund protestës, kanë filluar disa bisedime maraton. Në ditën e 6 të protestës, pothuajse bisedimet për t'i dhënë fund grevës po shënojnë për parim, por udhëheqësit e sindikatave thonë se edhe nëse arrihet një marrëveshje mes mësuesve dhe administratës së shkollave, mësimi nuk mund të fillojë pasi marrëveshja duhet ratifikuar nga anëtarët e sindikatës. Në distriktin e Los Angelesit ka rreth 600.000 nxënës nga niveli i arsimit parashkollor deri në klasën e 12, të cilët nuk shkojnë në shkollë për shkak të protestës së mësuesve. Rreth 3.000 udhëheqës politik dhe ekonomik janë mbledhur në qytetin turistik zviceran të Davosit për të diskutuar mbi prirjet globale të biznesit dhe të ekonomisë në një forum ekonomik vjetor. Presidenti Donald Trump dhe disa udhëheqës të tjerë botëror anuluan pjesëmarrjen në takim për shkak të problemeve me të cilat përballen brenda vendit. Ekonomistët paralajmërojnë se paqartësitë politike dhe tensionet tregtare mund të minojnë rritjen ekonomike globale. Grupet e të drejtave të njerëzit paralajmërojnë për rreziqet e pabarazisë ekonomike në rritje. Vendodhja e forumit ekonomik botror është në një vend pushim elitar në Alpet Zviceriane. Për udhëheqësit e mbledhur në Davos, grupi Oxfam kundër varfërisë ka sjellë një mesazh. Njerëzit më të pasur dhe më të fuqishëm në botë, udhëheqës politik të botës, merrni masa për të reduktuar pabarazinë ekstreme për shkak se ajo është jashtë kontrollit. Njerëzit në Davos, udhëheqësit e kompanive të mëdha dhe liderët politik janë pjesë e problemit. Ata janë problemi dhe ne duam që ata të jenë zgjidhja për t'i dhënë fund pabarazisë ekstreme, sepse është jashtë kontrollit, po zgjerohet, po dëmton ekonomitë tona, po ngadalson ekonominë tonë, po dëmton demokracinë, po i bllokon njerëzit në varfëri. It's undermining democracy, it is trapping people in poverty. Klaus Schwab, themeluesi i Forumit të Ekonomisë Botrore, e pranon se ekonomia globale ka lënë pas dore një kategori njerëzish. Në epokën e medjave sociale, thjesht nuk mund të tolerojmë më shumë që njerëzit të mbeten mbrapa, prandaj duhet të krijojmë një globalizëm shumë më përfshirës. Christine Lagarde tha të hënën se ekonomia globale po rritet, por me një ritëm më të ngadalt nga shpritej. We need to redouble our effort. Ne duhet të dyfishojmë përpjekjet tona për zgjidhur problemet e përbashkëta me të cilat ndeshemi, që nga ndreqja e sistemit global të tregtisë që është e kërkuar nga G20 dhe duhet realizohet, e deri tek lufta kundër korrupsionit dhe evazionit fiskal apo kërcënimi ekzistencial që vjen nga ndryshimet klimatike. Drejtuesi e FMN-s tha se nuk ka shqetësime për recesion, por se prirjet duhet të mbikëqyren nga afër dhe dobësitë të korrigjohen shpejt. Ndërsa udhëheqësit shprehan optimizëm në përgjithësi, një sondazh i realizuar me qindra drejtues biznesi tregon të kundërtën. Ndarja e klasave nuk ka qenë kur më e gjerë mes elitave, të cilët mendojnë se bota po shkon mirë, dhe masave të cilat janë të shqetësuara. Sondazhi tregon gjithashtu se pesimizmi në qarqet e biznesit është shkaktuar nga paqartësitë globale. Një ditë mendojmë se Brexiti do të ndodhë, një ditë tjetër jo. Pra, nuk e dim se çfarë do të ndodhë. Një ditë flasim për konfliktet me Kinën dhe për barierat tregtare, dhe pastaj të nesërmen dëgjojmë kemi pasur një takim të mrekullueshëm. Sondazhi tregon gjithashtu një mungesë në rritje të besimit tek udhëheqësit politik në mbar botën. Në Shtetet e Bashkuara, gjykata e lartë vendosi për ta lejuar administratën Trump të vazhdojë me zbatimin e planit për kufizimin e shërbimit ushtarak për transgjenorët, ndërsa sfida në gjykata vazhdon. Gjykata e lartë votoi me 5 vota pro nga anëtarët konservator dhe 4 vota kundër nga anëtarët liberal për planin e presidentit. Administrata Trump i kërkoi gjykatës së lartë ta fillojë shqyrtimin e planit menjëherë, por gjykata nuk pranoi ta bëjë këtë tani për tani. Rastet që lidhen me këtë çështje do të vazhdojnë të trajtohen fillimisht nga gjykatat e shkallës së parë. Deri pak vjet më parë, anëtarët të shërbimit ushtarak liroheshin nga shërbimi ushtarak nëse ishin transgjinor.
Kjo politik ndryshoi kur president ishte Barack Obama. Ushtria mori vendimin në vitin 2016 që persona transgjinor të lejoheshin të shërbenin në ushtri. Në Shqipëri, drejtuesit e dy institucioneve pranë të cilave kompania DH Albania kishte mundur të fitonte 2 gara publike përmes dokumentave të falsifikuara, janë larguar nga detyra. Pas dorëheqjes një ditë më parë të administratorit të operatorit të sistemit të transmetimit të energjisë, sot u shkarkua drejtori i autoritetit rrugor shqiptar Afrim Qendro. Po dje, Ministria e Infrastrukturës ndërpreu procedurën për ndërtimin e rrugës Thuman Kashar nga kompania Gener 2, pronare i së cilës Bashkim Ulaj, dyshohet se qëndron pas shoqërisë DH Albania. Njofton nga Tirana, korespondenti ynë Armand Mero. Administratori i operatorit të transmetimit Klodian Gradeci dha dorëheqjen dje duke motivuar atë me arsyet personale. Një akt cili ngjan më tepër të ketë qenë i detyruar për sa kohë nuk i ka gjetur as pak në befasi autoritetet të cilat po brenda ditës së dieshme emëruan zëvendësin e tij. DH Albania kishte fituar pranë OST-s garën për ndërtimin e linjës Burret-Peshkopi për një vlerë prej 12 milionë eurosh, pothuajse aq sa ishte dhe fondi limiti përcaktuar. Sot ka qenë radha e drejtorit të autoritetit rrugor shqiptar Afrim Qendro, i cili është shkarkuar nga detyra nga kryeministri Edi Rama dhe në vend të tij është emëruar Sonila Qato, ish ministër për mbrojtjen e sipërmarrjes. Pranë RSH-s, DH Albania fitoi garën për ndërtimin e një pjese të unazës së re për 18 milionë euro. Edhe në këtë rast thuajse sa ishte fondi limit, duke qenë vetëm në konkurrim. Autoritetet shqiptare janë mbrojtur duke deklaruar se formalisht DH Albania ishte paraqitur në rregull me dokumentat dhe se ata nuk kishin patur asnjë arsye për të dyshuar e përpasoj për të bërë verifikime. Por lëvizjet e 24 orëve të fundit në drejtimin e dy institucioneve pranë të cilave kompania fitoi tenderat nuk shkojnë në linjë me këtë qëndrim, ndonse zyrtarisht ato nuk janë lidhur me skandalin e mashtrimit. Madje për zotin Qendro deri më tani nuk është bërë publike arsyeja e shkarkimit. DH Albania u regjistrua në Shqipëri në korrik të vitit të kaluar si degë e shoqërisë amerikane Daniel Haberman. Përfaqësuesi i saj zyrtar ishte një 26 vjeçar i panjohur Avdiol Dobi, i cili arriti që në pak muaj të siguronte kompanisë punime publike për 30 milionë euro. Por në të vërtetë një seri faktesh ngritën dyshime të forta se pas DH Albanias qëndronte biznesmeni i njohur Bashkim Ulaj, i cili zotron kompaninë e ndërtimit Gener 2. Pikërisht dje, Ministria e Re e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku njoftoi ndërprerjen e procedurës së partneriteti publik-privat për ndërtimin e aksit rrugor Thuman Kashar me kompaninë Gener 2, me të cilën qeveria ishte drejt përfundimit të bisedimeve për të mbyllur kontratën, e cila kapte një vlerë prej 225 milionë eurosh. Ministra Balluku tha se qeveria nuk ka hequr dorë nga ndërtimi i këtij aksi shumë të rëndësishëm dhe për vendimin e ndërprerjes së procedurës me Gener 2-shin dha një tjetër arsye duke shpjeguar se fondi i parashikuar për këtë aks rrugor do të shkojë në mbështetje të infrastrukturës për sistemin e arsimit të lartë në kuadër të paktit për universitetin. Por duket se bëhet fjalë për fonde që do të kalojnë vitin e ardhshëm, pasi dhe pakesa të paktën e këstit të parë për këtë rrugë nuk do të mund të kalonte brenda këtij viti. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Në Kosovë, sot është diskutuar sërish për tarifat në mallrave serbe dhe kërkesat edhe të Shteteve të Bashkuara për anulimin e tyre, si veprim për t'i hapur rrugën vazhdimit të bisedimeve me Serbinë. Qëndrimi amerikan ka bërë që të shtohen zërat për shqyrtimin e vendimit për tarifat, heqjen e të cilave kryeministri Ramush Haradinaj e lidh me një marrëveshje për njojë të ndërsjellë me Serbinë. Nga Prishtina njofton korespondenti ynë Besim Abazi. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj tha të martën se tarifat ndaj mallrave nga Serbia dhe Bosnia mbeten në fuqi me gjithë turistërinë e shtuar ndaj qeverisë për anulimin e tyre. Ai bëri këtë komente pas mbledhjes së qeverisë së Kosovës që u mbajt pak pas një takimi që ai dhe kryetari i parlamentit Kadri Veseli zhvilluan me ambasadorin amerikan në Prishtinë Filip Kosnet për të diskutuar situatën e krijuar pas vendimit të qeverisë për tarifat. Kryetari i parlamentit shkoi në Facebook për takimin duke theksuar se vendimet e institucioneve të Kosovës për procese të rëndësishme do të jenë në interes të qytetarëve dhe në bashkëpundim të plotë me Shtetet e Bashkuara dhe partnerët tjerë ndërkombëtar. Kosova, shkroi ai, është vendosur që përjetësisht ta ruajë miqësinë dhe partneritetin strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kjo nuk do të ndryshojë asnjëherë. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj tha se dëshiron të dëgjojë edhe sugjerimet dhe thirrjet e Shtetit të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian për shfuqizimin e tarifës. Dhe ne kemi dëshirë me hek taksën, me të vërtet kemi dëshirë, me hek edhe e shënojmë pra hekin e taksës, edhe për shkak se është sugjerim pra i alatëve tonë, i Amerikës, po edhe pse e ndërlidhim pra hekin e taksës
me një marrëveshje gjithëpërfshirëshme mes Kosovës dhe Serbisë për njohje. Pra ne kemi dëshirë dhe shënojmë sa ma shpejt me hek. E këshim hek sot, ju siguraj, sikur të mërishim një marrëveshje pra gjithëpërfshirëshme për njohje reciproke. Në nëntor vitit kaluar, qeveria e Kosovës vendosi një tarifë për 100% ndaj madrave nga Serbia si kundërpërgjigje ndaj, siç u tha, fushates agresive të Serbisë dhe shtetësisë së Kosovës. Bashkimi Evropian reagoi duke kërkuar tërheqjen e këtyre tarifave, madje dërgoi 2 herë brenda një periudhe të shkurtër në Prishtinë komisionarin Johannes Hahn për të diskutuar këtë çështje. Komisionari Hahn është ofruar për ndihmë, edhe ne i kemi thënë që ai mund na ndihmon me përgatit kapitullin e tregtisë lirë. Kapitulli i tregtisë lirë në kupton këtë marrëdhënie të Kosovë-Serbi në ekonomi. Edhe sikur se të merresh vesh të zonë për një ngjarje si Rambujeja, si ndonjë ngjarje tjetër, ku mbledhen edhe ja mshirin derën, ndërsa nuk gjinet zgjidhja, nuk i lojnë me dal. Edhe atëherë, kur bim dakord, pra ja nën kupton mos me pas pengesa tjera. Nuk bën u suspendu taksa e pastaj ai më soti panu tavelat. Beogradi kurrëzon vazhdimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën me heqjen e tarifave të vendosura nga qeveria e Kosovës, ndërsa Bashkimi Evropian, por edhe Shtetet e Bashkuara thonë se me heqjen e tarifës do të hapi rruga për vazhdimin e këtyre bisedimeve. Kërkesa e Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka bërë që të shtohen zëra në Kosovë për mundësinë e ndryshimit të vendimit të qeverisë. Ndërkaq presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe kryeministri Ramush Haradinaj kanë shfrytzuar konferenca shtypi, takime, por edhe rrjete sociale për të shkëmbyer qëndrime krejt të kundërta rreth këtyre çështjeve. Ne gjithë duhet të fokusohemi që mbi ndonjë veprim taktik elektoral dietor të marrim orientim dhe vendime strategjike për shtetin e Kosovës. E veprime strategjik, sesa kultivimi dhe fuqizimi i raporteve tona me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në raport special nuk ka. Shteti i Kosovës cënohet vetëm atëherë kur ne lëndojmë marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kosova fra nuk është mo ajo Kosovë që i kanë thonë çka me bo. Harroni këta, do të me kuptu pak a shumë që ka ndryshu Kosova e 20 vjet, është një Kosovë tjetër, është sovrane, merr vendime. Pra vendimi i taksës nuk ka marrë në konsult me asken, është vetëm i Kosovës, mund mbetet përgjithmonë. E kemi thonë disa herë. Jemi të interesuar me hek, po nuk është hekja që kanë menduar se ndo fund dikun tjetër. Dallimet në qasjen ndaj tarifave bashkë me tërësinë ndërkombëtare, por edhe në qasjen ndaj bisedimeve me Serbinë, sipas vëzhguesve, kanë bërë që të lëkundet edhe koalicioni qeverisës, që edhe ashtu nuk e ka shumicën në parlament. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë. Refugjatët dhe emigrantët që mbërrin në Europë nuk kanë sjellë sëmundje infektive, thot një raport i Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Në studimin e saj të parë për shëndetin e emigrantëve në Europë, OBSH-ja u bën thirrje qeverive europiane të sigurojnë emigrantëve qasje në shërbimet shëndetësore. Italia urdhëroi në muajin nëntor konfiskimin e anijes me emigrant Aquarius, duke pretenduar se në bord kishte rroba të infektuara të lëna pas nga refugjatë që mund të ishin të infektuar me AIDS, meningjit dhe tuberkulozë. Ekspertët e mjekësisë e hodhën poshtë këtë pretendim. Autorët e raportit të OBSH-s thonë se ky është një shembull i legjendave për shëndetjen e emigrantëve që mbërrin në Evropë. The refugees and migrants who come to Europe, they do not bring any exotic diseases with them. Refugjatët dhe emigrantët që vinë në Evropë nuk sjellin me vete sëmundje egzotike të transmetueshme. Sëmundjet që ata mund të kenë janë të pranishme prej kohësh në Evropë. Gjithashtu kemi programe shumë të mira parandalimi dhe kontrolli për këto sëmundje. Prevention and control programs for these diseases. Me gjithë kushtet e tmerrshme me të cilat përballen, raporti i OBSH-s thotë se emigrantët kanë përgjithsisht shëndet të mirë, por ata rrezikohen të sëmuren gjatë udhëtimit. Njerëzit që largohen nga vendet e tyre përballen me një ekspozim më të madh ndaj infeksioneve, me kushte të varfra jetese dhe me mungesën e kujdesit shëndetësor. Në shumicën e vendeve, emigrantët e palishëm nuk mendojnë se kanë qasje tek sistemet e kujdesit shëndetësor. Emigrantët e palishëm janë të padukshëm në sytë e autoriteteve. OBSH-ja paralajmëron se ndërsa po zhvillohet një debat jo miqësor për emigracionin në Evropë, shumë vende mund të mos përmbushin nevojat shëndetësore të popullsisë emigrante. Shteti
shteti i Alaskës është më i madhi në Amerikë, për nga sipërfaqja, por me një popullsi shumë të vogël. 4/5 e territorit të këtij shteti janë të arritshme vetëm përmes transportit ajror, dhe shumë qytete të vogla do të ishin tërësisht të izoluara nëse nuk do të ishte për avionët e vegjël. Ishulli Diomeda e vogël është strehë e një komuniteti indigjen dhe shtrihet në ngushticën e Beringut mes Alaskës dhe Rusisë. Gazetarët Natasha Mozgovaja dhe Aleksandr Bergan të shërbimit rus të Zërit Amerikës ishin në këtë ishull për të parë nga afër se si jeton kjo popullsi indigjene. Rusia duket qartë nga ishulli Diomeda e vogël në Alaskë. Ky territor amerikan gjendet 4 kilometra larg ishullit rus Diomeda e Madhe, që rusët e thrasin ishulli Ratmanov. Në të shkuarën, aeroplanët e vegjël fluturonin në Diomedën e vogël gjatë dimrit dhe verës mbi një pistë akullt, por me shkryen e akullit të vitet e fundit, udhëtimi bëhet me helikopter. Prej 8 vitesh, ish piloti i marinës, Mike Kutuba, kryen fluturime 2 herë në javë në ishullin Diomeda e vogël, nëse moti pa besë e lejon. Është larg gjithçkaje, ka një distancë të madhe mes këtyre vendeve ku nuk ka asgjë me përjashtim të mushkonjeve. Mbajmë me vete pajisje për mbijetesë, ushqim për 8 ditë nëse ulemi diku ku duhet të mbjetojmë. Në këtë ishull jeton popullsia indigjene e Alaskës në fshatin Inupiat. Në vitin 2018, ishulli me sipërfaqe 7 km2 kishte 80 banor. Në ishullin prej graniti dhe kuarci është vështirë të jesh bimësi. Në ishullin përkashi, Diomeda e Madhe, popullsia indigjene është përngullur brenda Rusisë për t'i lënë vendin një bazë ushtarake. Ne i vëzhgojmë pa ndërprerje dhe ata na vëzhgojnë ne. Mes dy ysheve, në mes të ngushticës së Beringut, ndodhet kufiri mes Amerikës dhe Rusisë, si dhe kufiri ndërkombëtar kohor. Ishulli Diomeda e Madhe është 21 orë para Diomedës së vogël, por udhëtimi i shkurtër nga një ishull te tjetri nuk është i këshillueshëm. Dëgjon të shtëna paralajmëruese, ka raste kur të shtënat janë me armatim të rëndë. Është vështirë të thuash se jeta në Diomedën e vogël ka ndryshuar gjatë shekujve të fundit. Nuk ka rrugë, as makina e as kanalizime. Po t'jetosh sipas zakoneve, nuk është e nevojshme të kesh para në Diomedën e vogël. Me përjashtim të kafes dhe sheqerit, gjithçka gjendet këtu. Ujërat tona janë si puna dyqanave ku gjen gjithçka. Miliona zogj bëjnë folet këtu. Janë rreth 30 deri 40 specie të ndryshme. Gjuajmë për balena po arrin polar në dimër. Moti i paqëndrueshëm bën që pilotit të qëndrojnë në ishull vetëm sa për të shkarkuar furnizimet. Pavarësisht vizitave të shkurtra, Mike dhe mekaniku i avionit, Simon, janë gjithë të mirëpritur në ishullin e izoluar. Çdo vit në Gan prodhohen rreth 900.000 ton kakao, gjë që bën këtë vend eksportuesin e dytë më të madh të botë pas bregut të Fildisht. Deri pak kohë më parë, shumica e kakaos eksportohej nga Gana, por sot fermerët lokal po përpiqen të mos e nxjerrin më prodhimin e tyre jashtë vendit. Shanset janë që nëse keni pirë ndonjëherë kakao apo keni ngrënë çokoladë, ajo të ketë ardhur nga një prej mira fermave të vogla të Ganës. Nikolas Nervorte thotë se në vend që të eksportojnë kakaon, fermerët duhet i prodhojnë vetë çokoladat. Na duhet ja shtojmë vlerën kakaos brenda vendit. Nëse rritet kërkesa për kakao, kjo vetëm na ndihmon. Do të ishte më mirë që të prodhonim çokolada brenda vendit sesa të eksportonim kakaon. Gana është eksportuesi i dytë në botë i kakaos, por shitja e frutit të punës së fermerëve jashtë vendit nuk është aq fitimprurse sa prodhimi dhe shitja prej tyre e çokoladave. Sektori ynë i karameleve e çokoladave fillimisht ishte shumë modest, duke përdorur vetëm 2 deri në 5% të prodhimit të kakaos, por mendojmë se rritja e këtij aktiviteti është rruga që duhet ndjekur. Firma Nish është eksportuesi kryesor i çokoladave në Gan. Ajo shpërndan rreth 60 ton kakao gjysmë të përpunuar në vit. Në vitin 2017 kjo kompani filloi të prodhonte çokolada. Tani ajo prodhon 200 ton produkte çokolade në vit dhe kjo shifër është në rritje, pjesërisht fal ndihmës së qeverisë.
Për çdo pajisje apo makineri që sillet në vend, nuk ka taksa importi. Po ashtu kemi 10 vjet moratorium për taksat e korporatave. For corporate tax. Shumica e prodhuesve artizanal të çokoladës në Gan nuk marrin ndonjë lloj ndihme nga qeveria dhe në shumë raste operojnë në disa pjesë të vendit ku ndërpritet shpesh furnizimi me energji elektrike. Kjo tani për tani mund t'i detyrojë fermerët e vegjël që ta eksportojnë produktin e tyre të kakaos jashtë vendit. Një nga anët më interesante të algoritmeve të kompjuterave dhe të mësuarit të pajisjeve elektronike është aftësia e tyre për të nxjerrë të dhëna të reja nga teknologjitë e vjetra. Ekspertët e Universitetit të Londrës në Oxford, për shembull, kanë gjetur një mënyrë për të bërë grafite rregullta dhe për të parashikuar problemet e zemrës në fazat e para. Shpresa për këtë teknologji të re është se u jep mundësi pacientëve që të marrin masat për të parandaluar probleme të mëtejshme të zemrës. Ja se si funksionon. Aktualisht grafite e zemrës mund të tregojnë lehtësisht nëse kanë ngushtim të rrezikshëm të arterieve, por jo më tepër. Now with the new technology we can take it beyond that. You can say you do not have a significant narrowing. Me teknologjinë e re mund të bëjmë më shumë dhe të zbulojmë për shembull se arteriet nuk janë ngushtuar, por ato janë të pezmatuara dhe ngushtimi ka gjasa të ndodh pas 5 vjetësh. Në këtë mënyrë, pacienti merr masa parandaluese, mund të marrë ilaçe për të shmangur bllokimin e arterieve. Studiuesit thonë se aftësia për të identifikuar pezmatimin përreth arterieve që herët është një arritje e rëndësishme në luftën për të parandaluar goditjet në zemër. The holy grail in cardiovascular diagnosis. Objektivi kryesor në diagnostikimin kardiovaskular ishte të gjende një mënyrë për të identifikuar pezmatimin në arteriet e zemrës, sepse jemi përpjekur të realizojmë këtë prej 50 vjetësh. Pasi nëse je në gjendje të dallosh pezmatimin e arterieve të zemrës, atëherë mund të gjesh se cilat arterie do të ngushtohen dhe se cilat do të shkaktojnë goditje në zemër. Studiuesit e Oxfordit besojnë se puna e tyre mund të identifikojë deri në 30.000 persona në vit që janë në rrezik për një goditje në zemër. We have 100,000 heart attacks. Në Britani kemi 100.000 raste goditje në zemër çdo vit. Me këtë teknologji të re, megjithëse nuk e kemi llogaritur shifrën e saktë të goditjeve që mund të parandalojmë, shanset janë të identifikojmë të paktën 20 ose 30% të njerëzve para se të pësojnë goditje, sepse këta njerëz i bëjnë grafit si pjesë e kujdesit shëndetësor. Sëmundjet e zemrës dhe goditjet e tensionit të lartë së bashku përbëjnë shkakun kryesor të vdekjeve në gjithë botën. Ylli portugez i futbollit Cristiano Ronaldo u dënua sot nga gjykata me një gjop prej gati 19 milion eurosh nën akuzat për mashtrim me taksat. Masa e dënimit parashikon edhe 23 muaj burg me kusht. Për të shmangur vuajtjen e dënimit në burg, sulmuesi i Juventusit ra dakord të pranojë fajsinë dhe të paguajë gjobën. Ronaldo doli nga salla e gjyqjes së bashku me të fejuarën e tij spanjolle, Georgina Rodriguez, duke buzëqeshur dhe ndaluar për të hedhur autografe para se të largohej nga ndërtesa e gjykatës. Sipas ligjit spanjoll, ata që dënohen për herë të parë dhe që masa e vendimit është më pak se 2 vjet, mund të lihen të lirë me kusht, pa qenë nevoja të kryejnë dënimin me burg. Kërkesa e tij për të hyrë në ndërtesë, jo nga dera kryesore për shkaqe sigurie, nuk u pranua. Në vitin 2017, ylli portugez i futbollit i kishte hedhur poshtë akuzat se me dieni kishte krijuar një strukturë biznesi për të fshehur të ardhurat e fituara në Spanjë mes viteve 2011 dhe 2014 kur luante me Realin e Madridit. Ishte ky ditari ynë për sot, natën e mirë dhe mirupafshim.